Mozik, për para se të thëmë mirë se erdhe dhe për para se të më thush mirë se gjeta në qofë se i kënë plan. Mirë që ju gjej, këtë. Hajde, mirë se erdhe. Për emisionin, po më pëlqen shumë. Faleminderit shumë. Se ka pas nevojë në diaspor për një emision t'il. A ka pas? Edhe është tjera por që jo me një emision në diaspor, shtu që ka pas nevojë dhe t'uroj shumë suksese. Po muzik, na kreove i atmosferi jashtë zakonisht bukur më dha. A ka mundësi me mirë povat, repovat disa vargje të shi freestyle? Qa ta marrin menja këshu në thatë? Freestyle? Qa dush ti? Qa dush? Nga cila kamerë? Ku dush ti dha, plot e kemi me kamera? Okej. Okay. Parët e babës, mesin parët e babës tonë. Sun 10 vite dhe mi jep 1 milion. Si jeni fake në shpirt, po fake në shpirt. Kur pishua prej televizorit, gangstera pizorit. Mami se këta e kishbo me që gjyshën pivorit, jini në rrug abu me ru në biteritorit. To notën në rrugve, po s'po ju shua, balen hasla tonve ju një. Aserën s'jadin, po knojnë për marin, lo maripit kjopni u kejt bukurin. E rrët tuk 20 vjetë ofërtherës, ju artificial si me dojt piserës. Ata që së mdojnë, faliminerës, dhënë i dyna unë i shkenderës. Gjordon ka tu shkel për mi juve, ku t'mi prejnë para se me ndodhë rrugve. Se zdi e ta këtheni, s'bo me hez vetë si kur beni. Ma eri unë vene ke e Beethoveni. Sjeni mon tregu në thiri fenik. Ne më shkel mua si me shkel mirish. Po mi vroni vers ka rap besht. Smoking good shit, unë në dhe një bëq. Muzik! Gramoz! Gramoz Aliu. Gramoz Aliu. Më shiroft as një nane me pas kësi fmiu. Ej, i madh. Gramoz, ke një emër mali, e dina po jo? Është mali një ugun e Shqipëris. Mali Gramozit. S'kam qenë as njerë, po më kanë thonë që është shumë pomjet mi. A, nuk ke diçka lidhjet përbashkë me këtë mal? Jo. Po në qofë se mali është i mbjellur me ashash? Nëse është një mjëllë me ashash, kam një shka. E mami, ej! Mozik, këngët ti njohim, je i këngëtar i talentuar, i suksesshëm. Kemi dëshirë të dim, kush je? Nga je? Nga vjen? Unë jam. Na trego pak për biografinë tënë dhe më tepër, sepse gjithmonë ne po një gjojmë këto motherfucker që janë këto në klab, po du me ditë se kur shë vërtet i këndon të këngë? Une jam Gramoz Aliu, ata që se din, jam 20 vjeqarë, dhe i pi qytetit Kosovët, Ferizojit, pi një qytet që s'ka posa semafora deri para 5 mujve. Po faktik është, me kohën ka hec mirë, edhe jo një më dollë pis ati venit, do me thonë, deri sa ku më dollë në Prishtinë jam që 2 vite, po punoj dhe po studioj hip-hopin dhe jetën. Jashtë zakonisht bukur. Gramoz, që është ky emër Mozik? Mozik është shkurtes Gramoz. Nona më ka thirë gjithmonë Mozi, edhe një kë e kom si King. E kom bo dhe tatu. E kom bo këto shumëti. Për arsye që më smunohë asë njerë me njekë një qëllim. Kjo është ikona e jote apo si është unike e jote kjo apo? Është simbol. Simbol e si bon, po. Është kurore Kingit, për i kompos 15. Atërës kam qenë rjedhat muzikës fare, do më në thonë. Kam pos pasion vetë në shkrujt, kam shkrujt në Shqipëri i thunë i esej, hartime, kësi gjona në shkollë. Edhe kam qenë ma i mirë, do më thonë, këtë ferizojnë. Kam qenë shumë i mirë. Edhe kom bo këto për arsye që nëse futna në muzikë, më smunol edhe e shot gjithmonë, më smunol dhe i të mbri që të sakë. Kur pizza shkruhet me 2 zë, dhe lezot pizza, pse moziku me 2 zë nuk lezot mocik? Sikur pizza. Edhe në qysh, e ko... Që di? Nuk e din. Ej! Mozik, qëfar është muzika për ty? Muzika për mu është si për një non fëmija, një foshnje që është, që e runë në djep, që e përkun, muzika në kom qashtonë. E kom foshnje e temën, deri sa të bëj fëmi, ma ne kur të bëj fëmi e zavendësoj muzikën me fëmi unë temë. E mozik, kusht i bën tekstet, muzikat, idet? Tekstet? Këngët në përgjësi? Tekstet, zakonisht, na imë frashri natën, vjen në folë të veshit. Edhe ti i regjistrëm.
Tekstet i shkruj vet. Do me thonë tregova që kam shkrujt shumë i vogël. Babën e ka mësimtor gjuhës shqipe letërsis. Edhe në shtapi i kom trashtiju pak gjenët pi ati. Tjera lonë s'ma ka dosht as njerë. Por në matematikë nishe kom pas gjithë. Po në gjuhë shqipe kom pas pas gjithë. Edhe që aty ju kalin dhe i pasioni për me shkrujt për mua dhe... Nice. Mozik, kje qenë... Në dyshe me shumë femra këngëtare. Por në tresha do jeshe, kam fjallën... Kam qenë në tresha. E kam fjallën për bashkëpunime. Për bashkëpunime? Po, për bashkëpunime. Okay. Se më nua... Mozik, kur je në punë, si e kalon kohën e lirë? Fun food, yeah. Po më pëlqen emisioni shumë. Vërtet. Do zgjidhje muzikën apo muzikë? Do zgjidhje muzikën apo? Muzikun. Dyjat. Muzik, a je i famshëm? A je i famshëm? Jo. Otëre, TBA apo Baba Stars? Muzik. Sa përqind nuk je vetvetja? Sa përqind nuk je vetvetja? Kjo është pytje... Se zdi që më talon përgjigjen. Gjatë gjithë ko është prej si qona, bi gjumit, jam vetvetja. Një vetvetja. E din kur që jam vetvetja? Kur t'i pi 20 shishe, vin, t'bord, kur t'bona shumë, fucked up. Edhe kur t'are po vatim ka një... Edhe ka një spliff e pina. Spliff. Atërë që janë vetvetja. Sa përqind nuk këndon mirë muzikë? Këndoj shumë mirë. Në përqindje sa përqind? Sa përqind? Nuk këndon mirë, jo këndon mirë. Nuk këndon mirë. Zero. Zero përqind. Sa përqind e thua të vërtetën gjithmonë muzikë? Sa përqind e thua të vërtetën gjithë? Sko përqind e sa i vërtetë jo mënë. Sa përqind e donë muzikën muzikë? Sa e donë ona e vlonë. Absolutisht e bom të pyetje. Sa përqind nuk të donë publiku muzikë? Ato nuk e di. Sa përqind i donë femrat muzikë? 5 bilion. 5 bilion. Sa përqind je burë muzik? 1.000.000%. Sa përqind nuk ndjesh shqiptar? Shumë pyetje trona, këto ma mirë pyetë ma ndjesh shqiptar. Mundesh me thonë kur thu 0 ose minus 0 ose minus 100% del... Se si kuptoj këto me minusa, me këto si jam i për matematikës. Atëherë, sa përqind ndjesh shqiptar? Ndjehem shumë shqiptar, se e kom nonën shqiptare, babën. Edhe jom krenor, edhe ju thëm ketë këngëtarëve që knojnë gjënë shqiptar, edhe knojnë anglisht, knojnë shqip, mas jena në emisionin fol shqip, gjithë shka që ka të bëjmë shqip, merë në konsumane, së është e jonja. Edhe kjo motherfucker shqip është? Kjo motherfucker në klab është shqip? është fjole jonja. Fjole jonja. Sa përqind repovat live? Nësë është puna live, okej, okay. Nësë është playback, okej. Okay. Sa përqind ke emocion? Asë një like përqind, se di që është emocioni. Sa përqind po e mëndon të dashur në këto moment të muzikë? Kam shumë. E kom një femën, jeton në bankë, e ku jam i pare, edhe jam i dashuru ma soj shumë. A është në bankat Kosovës apo të Zvicrës? Gjithë kun ku ka bankë gjinë edhe jo. Gjithë kun ku ka bankë gjinë. Në kartele vogën me shtirë, po, thirë gruet. Po, absolut. Po, vjen të unë ka dalë, ka dalë. Sa përqind ka frikë muzikun nga tradhtia? Tradhtien... Ndash shoqërore, ndash femërore. Tradhtien e kom pik dopt. Besom. Asë njerë se kom bo këtë, se kom dhonë këtë përgjigje, po mas që e bonë, më ta thëmë. Se tradhtia është niveli majolti një personit.
edhe na shqiptarët se kena tradit, po në momentin që bën dikush tradhia mes shoqërisë ose mes dashnisë ose diçka është fucking idiot. Sa përqind beson muzikun e Zot? Në Zot, besoj. Besoj në fuqinë e Zotit, krijuesit, gjithçkaje, që një shumë njerëz e mohojnë, po ne besoj ato, se jom krijesë tina dhe folë tina dhe po kënoj edhe po mjena me këtë muzikë. Se është, jena krijem tina. Sa përqind beson që ke shok të vërtet muzikë? E kom vlohën shokin ma të mje tjetës. Getinjo. Po, shara të Getinjo. Getinjo, reperi Getinjo, djali talentuar dhe i sukseshëm dhe i. Me qenë ze jemi të Getinjo muzik, sa përqind fiton më shumë se Getinjo ti? Unë. Po. Unë fitoj atë sa fiton vlohë jenë. Nuk mëna me shti diçka në gjepë që se ko vlohë jenë. Sa përqind me ndonë muziku për talon muziken? Për talon muziken. Po. Për momentin s'po kom ko me menu me lon muziken. Sa përqind gënjen muziku? Në raste, ku të folmi serios, folmi serios. Kur rajmërin? Po raj ka njerë. Ka njerë. Sa me dal nga situata? Pak. Sa përqind je i lodhur në këte momente? Këto momente jam shumë relaksume dhe shumë punina mirë në misionin ton. Punina ta mund si në shpitem. Faleminderit shumë. Sa përqind me ndonë që kemi e kallë sonë të këtë show? Këtë show, mendoj. Mendon? Mendoj shumë. Me qëfar këngë dhe na vish tjetër sonë të muzika? Ke mundësit na disponosh edhe i herë? Pa tjetër. Ha? Pa tjetër. Që dhe në këngë me donë? Nuk e di ajo të Muslim Shyri, ma ke përmenë Muslim Shyri në ajo qika që mi pas marrë lekta, qysh është ajo? Koki shumë anjak? Amadorën. Shkojna me Amadorën. Ha? Do na këndër sonte Amadorën. Mikrofonin aty skena për muzikun. Ziki ziki je, ziki ziki je. Nuk o se cela si vjen cela je. Si ka pak fruktali, zemra po mre. Kër po shimi je, kër po shimi je. Muzik, a keni mesazh për spektatorët, teleshikuesit, anën banë, ku do që ndonë gjithë botën dhe të mbyllim sonte intervistën me reperin e famshëm nga Ferizaj. Okej, okay. Mesazhe kisha pos. Në fakt s'kom për i kësha thonë, jo? Ishtë me nona që me thonë, apo mlenë një... Absolutisht, ke dy orë ko. Futja gjumë. I përshëndes. I përshëndes, shqiptarët. Kudo që jënë onën bonën e Evropës, për ketë ata që jënë dolë jashtë. Azil, me viza, pa viza. Edhe ju thonë më sunalni, më sunalni. I thonë mësunali, mësu dërzoni kur për jetës, se jena shqiptarë, se kena princip më dërzu, e përshëndes shoktemi, familjen, kejta ta që i kam ofër. Ma po i përshëndetin dialektin shqiptarë Shqipëris të lutëm, se kam dëshirë. I përshëndes gjitha ta që përna shikojnë në këto momente. Ishin me muzikun në shonë, falë shqipë, falëndet muzikë.